Themeluesi Microsoft Bill Gates, i cili konsiderohet edhe si komplotist nga grupe të caktuara njerëzish lidhur me vaksinat, ka parashikuar një pandemi të re. Sipas miliarderit, një epidemi globale mund të shfaqet në 20 vitet e ardhshme. Për këtë, Gates tha se ishte 50% i sigurt. Parashikimet e kreu të korporatës teknologjike vin një muaj pas organizata botërore e shëndetësisë vlerësoi se 500 milion njerëz u infektuan nga COVID-19 që prej shpërthimit të tij në 2020. Bill Gates është bërë investitori më i madh privat në programe ndërkombëtare të shëndetit publik, por gjatë kësaj kohe, ndaj tij ka pasur një sër kritikash duke quajtur edhe si komplotist sa i përket promovimit të vaksinave. Teoritë konspirative vlerësohet që të kenë ndikuar në uljen e vaksinimit. Lidhur me këtë, miliarderi i quajti ato që sharake, megjithse tha se pasojat janë të tmerrshme për shkak të insistimit për të marrë vaksinat anti-COVID.